Për të mësuar më shumë mbi masat që ka marrë policia e shtetit, do të kemi komunikim të drejtë për drejtë me Sara Demushin. Sara, të përshëndes, cilat janë masat që do të merren nga ana e policisë, cilat do të jenë rrugët që do të bllokohen, sa është numri efektive, cilat do të garantojnë sigurinë në ndeshjen e nesërme? Të përshëndes, Ilir, policia ka marrë një plan masash lidhur me ndeshjen që do të jetë mbrëmjen e nesërme në orën 20:45 në stadiumin Air Albania, një përballje mes Shqipërisë dhe Çekisë. Sa i përket planit të masave, pritet të bëhet publik në orët në vijim, por referuar gjithnjë të njëjtit aktivitet sportiv, bëhet me dije se ditën e nesërme, duke nisur që prej orës 15:00, akset në afërsi të stadiumit do të jenë të bllokuara. Më konkretisht bëhet fjalë për bulevardin Dëshmorët të Kombit, rrugën Papagjon Pali 2, rruga Dervish Hima pran ambasadës së Shobas, rruga Sim Zeneli pran ambasadës së Shobas, rruga Themistokli Gërmenji, rruga Ismail Qemali te kryqëzimi i liceut, rruga Mustafa Matohiti pran shkollës Kosova, rruga Jul Variboba pran postës, rruga Lek Dugagjini pran Ishgardës së Republikës dhe rruga Avdyl Frashëri pran kryqëzimit të librit universitar. Këto janë edhe akset të cilat ditën e nesërme, duke nisur që prej orës 15:00, do të jenë të bllokuara deri në përfundim të ndeshjes Shqipëri-Çeki. Ndërsa sa i përket numrit të efektivëve të cilët janë angazhuar për mbarvajtjen e kësaj ndeshje, bëhet me dije se janë rreth 2000 efektiv të cilët do të garantojnë sigurinë dhe rendin publik gjatë ditës së nesërme. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë vlen të theksohet lidhur në këtë përballje është se portat hyrëse të stadiumit do të jenë të hapura që prej orës 17:00 dhe luten të gjithë qytetarët sportdashësit që të afrohen pikërisht rreth kësaj ore për të bërë të mundur edhe hyrjen e tyre për të e më pas për të vendosur edhe në vendet të cilat ata kanë arritur të sigurojnë edhe biletën. Ndërkohë nga ana tjetër, unë aktualisht jam pozicionuar në sheshin Skënderbej, ku në fakt për gjithë ata sportdashës të cilët nuk arritën të siguronin një biletë në stadiumin Air Albania, ditën e nesërme mund të kenë mundësi ta ndjekin edhe nga sheshi Skënderbej. Siç jeni duke parë në këtë moment, është vendosur një LED wall i cili do të bëjë të mundur edhe transmetimin e ndeshjes Shqipëri-Çeki, e cila nis në orën 20:45 të mbrëmjes së nesërme. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë vlen të theksohet lidhur me këtë përballje është se pavarësisht kontrolleve në stadium, tifozët arrinë të fusin sende të paligjshme ku ka rezultuar se ata i fshehin në vende në të cilat policia e ka të pamundur t'i kontrollojë. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo çfarë doja të theksoja është se UEFA gjithashtu ka paralajmëruar se në rast se do të ketë sende të cilat do të futen të paligjshme në do të hidhen në stadium apo flakadan dhe fishek zjarre, do të ketë penalizime me mas administrative, po ashtu edhe me mbyllje të tribunave. Ndërkohë nga ana tjetër, më herët ka pasur edhe thirrjet në cilët të gjithë personat të cilët janë me rrezikshmëri sa i përket rasteve aktiviteteve sportive, të njohur ndryshe edhe si huligan, në rast se vihen nga ana efektive të policisë, nuk do të lejohen që të futen në ambientet e stadiumit. Po Zara, falenderoj për gjitha informacionet paraprake, sigurisht për masat e policisë, por edhe mbi atë që do të ndodhë ditën e nesërme. Isha me Sara Demushin, e cila konfirmoi pra se do të jenë rreth 2000 efektiv, të cilët do të garantojnë sigurinë ditën e nesërme në ndeshjen midis Shqipërisë dhe Çekisë. Portat hyrëse për në stadium do të jenë të hapura që rreth orës 17:00, ndërkohë që do të ketë edhe një ekran të madh në sheshin Skënderbej për gjithë ata që nuk kanë mundur dot që të marrin një bilet për ta parë ndeshjen në stadium.